Në Evropë dhe në Shtetet e Bashkuara ka pak fusha të jetës që kanë mbetur të paprekura nga pandemia. Bara mbi shëndetin e njerëzve ka qenë ndonjëherë e papërballueshme. Ekonomit janë mbyllur, shoqëritë janë bllokuar. Por një sondazh nga qendra Pew Research me selin në Shtetet e Bashkuara zbulon se publiku ka perceptime shumë të ndryshme për mënyrën se si e kanë trajtuar qeveritë perëndimore pandeminë. In Germany, for instance, Në Gjermani për shembull 77% e publikut mendon se vendi ka bërë një punë të mirë deri tani në trajtimin e koronavirusit. Sipas sondazhit ton, në tre vende të tjera, në Britaninë e Madhe, Shtetet e Bashkuara dhe Francë, mendimet janë pak më të ndara. Për shembull, në Shtetet e Bashkuara 58% e amerikanëve besojnë se vendi i tyre ka bërë një punë jo të mirë në trajtimin e pandemisë. Sondazhi u krye në nëntor dhe dhjetor të vitit 2020, para se presidenti Joe Biden të merrte detyrën dhe pikërisht kur sapo kishin filluar programet e vaksinimit në Shtetet e Bashkuara dhe Britani. Bashkimi Evropian ka qenë shumë i ngadaltë në fillimin e programeve të vaksinimit. Në këtë klinik të Parisit ka zhgënjim për vonesat. On est organisé, on est prêt. Ne jemi mobilizuar, jemi gati të presim njerëzit më të rrezikuar, por nuk kemi vaksina. Pra kemi një qendër të paisur mirë, por bosh dhe natyrisht jemi të zemëruar. Nga frika e humbjes së besimit publikut, Franca dhe shtetet të tjera të BE-s kanë argumentuar se procesi i miratimit të vaksinave nuk duhet nxituar. Franca ka një nga nivelet më të larta të ashtu quajturit skepticizëm dhe vaksinave në botë. Një studim i kohëve të fundit tregoi se pak më shumë se 40% e popullsisë në moshë të rritur synojnë të bëjnë vaksinën. Presidenti Emmanuel Macron kohët e fundit hodhi poshtë thirrjet për vaksinime të detyrueshme. Sondazhi i qendrës Pew pyeti të anketuarit për qëndrimet e tyre ndaj vaksinimeve të detyrueshme. Në tre nga vendet ku e bëm këtë pyetje, shumica e njerëzve nuk e shohin si një ide të pranueshme. Për shembull, 75% në Francë nuk e pëlqen idenë e një vaksinimi të detyrueshëm nga qeveria. Britania e Madhe ishte i vetmi vend ku kjo ide ishte më e pranueshme. 62% e britanikëve e konsiderojnë vaksinimin e detyruar si një propozim të pranueshëm. Në Britani, programi i vaksinimit po përshpejtohet me mbi 12 milion njerëz që e kanë bërë tashmë dozën e parë të vaksinës. Britania gjithashtu ka patur numrin më të lartë të vdekjeve nga COVID-19 në Evropë. Zgjedhjet lokale të planifikuara për në maj do të jenë një tjetër matës i miratimit publikut për trajtimin e pandemisë nga qeveria.